Shikues të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mirë se po takohemi sonte në këtë takim që patëm një shkputje për shkak të muajit Ramazan dhe vazhdojmë tutje atje ku kemi mbetur para muajit Ramazan. Jemi në emisionin tonë, ky është Zoti im, dhe sonte vazhdojmë me temat tona që kanë të bëjnë me Zotin tonë. Në fillim të këtij emisioni shqyzë rasin që të lusë Allah në manuar që të gjitha adhurimet tona të kryra gjatë muajt Ramazan, Allahit në këtë pranuar. Si kur që lusë Allah në manuar që gjdo lëshim eventual gabim nga simi njerës, Zotit në falë, dhe tash më pas Ramazan në bën më aktiv, më produktiv, më të lidhur me Zotin ton, po edhe më të lidhur me zvete. Tash më e kej mundësin që të tregojmë praktikisht rezultatet e angazhimit ton dhe mundit ton gjatë muajt Ramazan. Të ndëruar, ne kemi folur gjatë disa emisioneve me radhë se Zotin është Allahu dhe raporti i parë me Zotin ton dhe lidhja kryesore me Allahun ton është që ne ta dojmë Zotin tonë. Mirë, po kemi thënë që kjo dashuri në Allah të manuar nuk duhet jetë dashuri momenti, nuk duhet jetë dashuri emocioni, por duhet jetë një dashuri që bërën nga thelësia zemrës tonë. Nga ajo zemrë që është mbush njohje me Zotin, argumente për te, dhe që tashmë me bindjet plot, ne e dojmë Allah në manuar. E kjo është e dashuri e kërkuar që Allahu e dënë, edhe mbi bazën e kësoj dashuri, Allahu në dënë neve. Kjo është e dashuri e cila tashmë në bënë aktiv, në hepë motiv, në leviz, për të zbatuar kërkesat e Zotit në dëj neve. Pavarësisht të kërkesa a kanë të bëjmë me natyrën e zbatimit të një urni, apo kanë të bëjmë me largimin nga ndonjë punë apo vesë i keqë. Dhe kjo dashurinë e Allahut të manduar, të ndëruar shikues, duhet jetë e vazhdueshme. Duhet jetë e vazhdueshme e pandërprerë. Dashurinë e Allahut që Allah nuk ndalet kurr. As në dunjë, as në ahiret. Manifestimi i saj në përditshme, në praktik mund të ndryshoj. Në këtë botë dallon nga bota tjetër normal. Mirë, po zemra e mbushur dashurinë e Allahut nuk zbrazët kurr. Është gjithë e mbushur me dashurinë e Allahut të manduar. Prandaj, Zoti jonë që ka qenë para Ramazanit, dhe Zoti jonë që për te kemi agjeruar, dhe Zoti jonë që për hirë të ti jemi larguar nga punët e caktuarat këqia, Zoti jonë që për te kemi zbatuar obligimet caktuara, Zoti jonë i Ramazanit është edhe Zoti pas Ramazanit. Prandaj, një duhet që gjithë mu kështu të apërtojmë këtë. Dhe pikrish sonë të dëshuar që të flasë për këtë temë. Zoti jonë pas Ramazanit. Jo në kuptim të besimit, në ndikush, po në besoj Zotin, jo vetëm besim kuptim deklarativ. Mirë, po kujdesi ju ndaj Allahut manduar, apo thënë më ndryshe, kujdesi ju në për raportin me Zotin tonë, do të vazhdoj pas Ramazanit. A kemi pas një lloj kujdesi më të veçuar, më të shtuar pak gjatë muajit Ramazan, ndaj Allahut manduar, po. Imi kujdesu për agjerimin. Imi kujdesu që pak dita tjetë pak ma e veçantë, se zakonisht, apo, kuptim të disa adhurimeve caktuara nga se, normal, është muaj i shpëllimeve, është muaj i mundësive të mëdha dhe ne kemi shëzuar. Edhe shumë regull. Mirë, kjo kujdes. Edhe në qëfës nuk vazhdan me intenzitetin e njëjtë, por si kujdes duhet vazhdan. Pra këtë arsye të ndëruar, vlajzë dhe motra, si kur një trektar i cili ka pas një sezon të ngjeshëm aktivitete, si kur një student që ka pas provime, kur të përfundon sezona e trektis, e shqitjes, qëfar bën trektari? Ullet, dhe tashmë nuk e ka më presion e sezonës, unë edhe tashmë shikon,
çfarë ka fituar. Sa është shtuar kapitali i ti? Nga angazhimi i ti gjatë sezonës. Dhe këtë kapital të shtuar dhe të fituar, tash më synën të investon prapë në tregtinë e ti për arduar tutje. Dhe kështu rritet pasuria. Kur ju e rrun kapitalin, e rrit kapitalin dhe investoj pasaj nga kapitali ti. Nuk e hargjohen. Hargjohen përgjime caktuara, duara, mirë po, nuk mi aftohet me një sezonaj. Nuk mi aftohet aj me një val shitjesh, jo. E rrit kapitalin, e pasaj investoj. Edhe studenti, i zelëshëm, studenti aktiv, studenti produktiv, gjatë pravimeve, nuk ka shumë ko për detalët e këtua. Kur përfëndar që i këndash, këtu si dash përgjigje. Këtë land është dash ma heret me e këshiku. Që ka gjatë pravime, nuk po ata shumë vakt. E rizikon gjenë e ti, e pas taj qëfar bën? I merë mësimit e duhra dhe vazhdojnë pas taj ndryshe në kuptim pozitiv nga situata që ka pas para projimeve. Në gjithë situatë është kështu. Mirë, ne e patëm një muaj, qëfar ndodhe? Qëfar patë? Nuk ishte muaj rëndon, patëm aktivitet, agjeruam, elhamdula, patëm u të një falë të ravit, patëm një gjeratat vazhdushme, këtu në PIS-TV, patëm emisionin ndryshme, telefonata, thirje, në format ndryshme, shkrime, musafir, në që ka ndodhi, në që ka patëm, ishte një muaj i begat. Në regull, aj muaj tash përfundoj. Tash më qëfar duhet bërë? E tash më duhet ullur? E tash më duhet analizuar qëfar ndodhi? Qëfar kemi bërë? Në gjemë se kemi fanë maznate, teravi, jemi rrën nga kja, i kemi shu dëna mazë, kemi... Aha, mirë. Nga tërsia e aktiviteteve në Ramazan, normal, disa angazhime ka qenë ekskluzive për shkak të muajit Ramazan, normal. Mirë po, disa tjera janë kapital, dhe duhet tashmë të shihen gjurmët e Ramazanit në jetën tonë përditshme. Për të dëshmuar efikasitetin e udhëzimeve të Ramazanit dhe ndikimin e këtyre udhëzimeve në jetën tonë përditshme. Prandaj, a kemi bërë të analiza? Çfarë të analizojmë? E para. E para të analizojmë pse në Ramazan patë mundësi me qenë kaq devotshëm. E tash, pa arsyetohemi, pa Allah, ku? Dikur më dhëtë, po një muj dhëtë, hoq, malë, një muj dhëtë, po e në gjeshën. Unë nuk po thamë mas Ramazan me të një tin intenzitet, nuk mundëm, normal. Pa mundësh me gjysëm në ati intenzitetin. Shumë, apo? Në reko. E 30%. Spak obligimet mikri. Mundësh. Ramazan e ka treguar se mundemi. Mundemi me praktis ushqimin dhe pijen për orë e orë tëra. E si nuk në mundësi me praktis një të keqin, një dëmshme për shëndetin tonë. Ramazan dikush ka shumë njerëz, unë i di i një, ka shumë bura dhe gra. E sa ka shumë që nuk i një, që në Ramazani falin 5 vakte. Atë jahu, si të Ramazani, sta që i vakte. Pse përshon mas Ramazanit? Pse? Kurane e ke kap në Ramazan. A përre që mund është me lezu? A përre që gjumë ko? Po përre që për Ramazan është në regull. Lezëje 30% e lezimit Ramazan pas Ramazanit. Kaq? Nga se Zoti i Ramazanit është Zot edhe pas Ramazanit. Fjale ati, mbetet fjale ati. Kurani është Kurani. Agjerimi, namazi, sadakaja,
e keqe mbetet, nuk ndryshan, ajo nuk tjetërsohet. Analizoj këtë gjendje. Jo me mu, jo me atë, jo, ti vetë me Zotin të, ti e une aj, ullu e thush. Thuj vetës, a përshë e nësë që munësh, a përshë, dësajnë të rjesë mojën e jo kohë, përshë që mujtë. Të ruajmë, të arritur atoja në Ramazan që kemi arritur, të ruajmë. Të ruajmë kapacitetin tonë, mos të nëmvlerësojmë, mos të lejmë që kë energji e Ramazanit të shndërrohet në plagështi, jo. Po të ruajmë si fuqi që me lejnë Allahut në ndihmon të vazhdojmë të ashtutje. Normal me intensitet, pak më ndryshe, jo si të Ramazanit nga se ka qenë sezon e veçantë, mirë po të vazhdojmë. Edhe me këtë energji të ndruar, të këtë akutunet. Me këtë angazhim gjatë Ramazanit, para tjerve, s'kone tjerë, ta bindim vetën tonë. Se po më isha. Sa ndodhë, e din këtë, mërej, të gjithë nga që kemi kaluar në përshkolla, në është me kështë më radhë. Student, në zazë. Sërë, thëtë, jo, nuk moj, që famësimi, së dhe tyrat, së... Qëtësau, bani, i krynë, nuk e di jo la prika. Ne në mblersojnë vetën tonë shumë. Ne realisht mundësi tona, ne i eliminojmë. Forcët tona, ne i neutralizojmë. Fatkesisht, dritet e brendshme, që në ndryqojnë rukëtimin, në i fikim, me arsuetimet të pavët qëndrushme, me arsuetimet të motivuara nga epshi, epsharake, jurale, ta shë ki konë, ullë dhe thuj, i ki kujtimet e freste për mëzot, e din, e ti shkin gjenu, e ti shkin e të natën, e din që shkin me aftu me dy orë gjume e shkun punë, e din, Edhin, po vëlla di, kush ke forcë, kush ta morë, kur kush, të ti mrena është. Për dhe të nërrua, mrena vete tona, vëllaj, ka shumë energji, ka shumë pozitivitet, ka shumë mundësi, e që Ramazani i ka shpërthy shumë për tyne. Pse po i fikim dhe është? Kjo shumë rëndësi të kuptëm të nërrua, shë gozë. Mos lejum që energjia që u bindëm se e kemi, forca që u bindëm që e kemi, mundësit që u bindëm që e kemi, mos lejum të ashtë që të fiken për njëre me arsëtimet kota, me angazhimet, jo, olio dhe analiza. E dyta, mas kësaj që përmena, analizot gjendin, e dyta, mon, para analizot gjendin tone dhe tashmë ruaj energjin, përdore forcën që u dëshmua se e ke, e kam, e kan, e kështë më ratë. E dyta të nëruar që i huës. Adhërime që i kene bua Ramazan. Adhërime që i kene bua Ramazan. A ishte dita më e mirë me to apo ato? Për shembull. A të shkëkit dita më mirë kër i fashe 5 vakta, kër s'pi falë të shumë? E dim. A të shkëkit dita më mirë në gjinu shumë? Po, ora, Allah. A të shkëkit më mirë? Pa, a përshe? A përshe me adhërim është më mirë se pa te? Bëshim punë, dhe agjerushum, u zdi që shumë bëjke, zdi Allahu në ndihmën të. Andaj, të atëm që e kene përru që, një mujtë ditë e kene përru që, ku ka jetë e mirë mërë me konë, adhëru si Allahut, për me që ka letë, shpejt për shkëjke. Nëse për gjithë që ka mund të kejmë më spajtim, kështimisht për thamë,
Bërë që për njësan, këti atë pajtimin, se Ramazani shpetër shku. Këj për gjithimi. Gjdo një që kam taku, e kam dëgju, e kam bisedu, të gjithë janë. Me këtë këmë zënë, shpejt, bravo, e shkej. Si së mësë me konë, si mësë me konë që më heqë. A këmëtut? Sa bukur ishte me te dhe sa shpejt shkaj. Kështu është jetë e madhurim. Kështu që, qështut? Ti filloj, Allahu të ndihmon. Shpejt shkën dunjoja. Shpejt shkën vitet. Që ka një përshamu të nëruar, shikues. Ndoshta për një punë caktume. E ne të më konë sinqet me vetën tonë. Unë e që po hapi debata me vetë vetën. Ske nëvoj, askuj mi rëfiju. Asona, askosh. E rëfiju vetës tonë, me zotin të nëveq. Para 10 vjetë. Qili ma bet dikom për një punë. Po, bravo, loj, mirë në shkom, po, qenë kismet. Qa 10 vjetë. Ashtë kismet i unë. A kena punështë. Dhe këshën fillu atëherë, ish harrusat. Ky për lëngim. Dhe ta bëj këtë punë, dhe ta higi këtë punë, dhe ta dërvej këtë, dhe ta bëj këtë. Ky për lëngim e vazhdushëm. A i ka lehtësu rëthan, a i ka vështërsu. Malin bindën, cinë qartë vëdhe. Ta është ma 10 vjetë kur analizohen për një punë. Dhe që ka normal që vërat për rëthan, dhe që ka tjetër apëm. Po fërës për arsëtimet në nëbrashme. Qka është ma letë me bëhë tash një obligim, se që këmë paradat vjetë? Kur që? Njëjtë. Nështë ma fështirë tash është të. Në honë, si kërështë të poplejon, ka fjallët me anë qëra poplejon, borëqin nuk pret ditë mira. Kryë borëqin, pa dukush i ka një mjërë borëqin. Më i këthanë, të dhe qëka? Se këti pja është një dy mujtë, se prat kjo të blinë telefon. A i bërë spret dhe të miraj, në mas dy me bëja dhe bëtë ma fështir me kry me latë bërës. Kryet që ta është do rahatoje, vetën. Tani qa që zotë me tjerat. Edhe me Allah që Allah, kryet më në borë që i kina tine, onë e tjaj. Borë që spret dhe tjera ma të mira, ma të lira, edhe ma të leta. Shkën duke u vëzhërsu, jeta shkën duke u kompliku, na shkëm duke u dopsu, duke u plak, duke u smu, duke u angazhu më obligime të caktuara. Pra daj, Ramazan dhe të regoj se, mirë ka me komë së të mani mirë. A dhruhe se Allah të ka shumë mirë. Jeta organizume, letë këshim punë, shpejt ka leke koha, dhe me thonë, në kuptim të thonë që, në keshëm në ngarkes, psa që shim 15 orë, shpejt ka leni mujtë ditë. Qështu du njojë? Qështu du njojë? Shpejt shkon. Pastaj e shojmë vetën tonë që rafsh 30 vjetë ja këna njësë me bujë punë edhe halosim ka që krepëm. Për shka? Po kismet, po njetë të kumë mo. Lej këto. Vendoset prej razi. Armazonin të ka dhu sa mirë është. E ke pravu. Sikur se një djetarës një shambu shumë praktikë. A djetarët është shumë konkretë, zotin e rujtë. A mësoj me gjithë përrejsh me kuptura një realitet. Një nga djetarë thënë të, nëse den të regë, edhe shkon të shqitë si djathet, po thëmë kërstimisht. Edhe aje ka një kacë me djathë. Para 5 kacëa me djathë i ka. Ti do me bli djathën e tina. Por nuk e ti një farëshie ka, nuk e ti një farën është. A dhe të prëvoj e prëvoj. E po rrushet, prave, prave. Diska që mund të provohet, normal. E paron një copë djath, ma shumë, 3 kilo. Ti për 1 kilo e njës. Ma qatë shijet mirë të kalon, qatë copë e vogël, 3 vën. A që shto? Ma që shto në e bojmë? Shkër me bleni ma jitë, do këtë e bukër. A ma kurës është e bukër atje, që përmërë ka mu bukër. Edhe dy tjera për marra, thëmë. Dhe për ne e dalë. A që shëtë? Po mi të Ramazani njësë, por dojë baditi. Kërë kësh ju, mas Ramazani, atë një 5 tjera. Nësë të kone sheshme. Pasë që kone sheshme. Pasë që kone knatësi Allah në madhru. E që shëtë është, vëllaj, apë. Andaj, thuj mas Ramazani e bo të njëtë me gjumon, po qëfar, atë një 5 tjera bimiko. Me 5 vakte. Kërështim e shë, pa thëmë. Atë kuptim që,
Ramazan e ka thonë sa amël është, sa bukur është, sa e kuptim plot është jeta, kur organizohet me Zotin ta. Ky është Zoti, ky është Zoti, që më mundëse me njofë kush jam une, ma mundëse në realitetin tem me ditë kush jam, sa jemi fort, sa kam mundësi, sa kam kapacitet, e se djali, shejtani mallkuar, gjithë mundë me të dëpsu, me të bo ma dëpë, ma që s'ke mundësi, me të plëkshtu, Zotin dhe me të regu, që ky jeti, ti munësh, ti munësh, e të mundëse me shju, me një mujdet, aja është i e gjuhës është, sa mirë, sa këndëshëm, përshdo? Përshdo me Allah në tamë, pse po këputësh? Dhe e treta të ndëruar, shikuhës, që du me përmen, Ramazani ka shumë, po, në të tash ullim e menojmë, s'po flasë nëse një ka posë një sprovë caktume, ose i ka dek dikush normal, që kjo pak e ka ngarkusët, po flasë për situatë normale, Mënoj, nëse ullim edhe bjetëm për Ramazanin. Hajde për flasëm, që është kalli Ramazan? Bëllaj në knaqë. O që është më sëferë, jenë iftarë bashkë, jenë të ravi, të njënë e qaj e pi shumë mirë, kena kujtimet mira, apo? Mirë. Kjo është Ramazanin. Nëse ullim edhe që është të njëtë e bën lafë, ama jetën tonë. Qështë e bunja ma bët? A dhe në pasë këtimit mira? Të paharrushme. Jo në kuptim të arktimit të dole a shkova nga se këto s'kanë më në duke interesant fare kur të Allah dalim. Jo këto. Këto hargjohen. Qa ka e kësaj bote, këto jetë, këto miret, këto hargjohet. Lasë për që ke marë për botën djetër. Gjenetlitë, të nëruar shikuas, banorët e gjenit, Allah e përmenë në Kur'an, ullin edhe i kujtojnë momentet e dunjas. Inna kunna në duhëm i në kabëll, një i lutëshim Allahot, ma herët, në dunja, benim sejgjde, a i kujtojnë, kënë gjendëshim, pa miru konë, në gjenet, ata i kujtojnë, kujtimet e bukrat e dunjas. Se të dhe ato kujtime që kanë me metë, të nërruar që kuës, nuk kanë mështë një kurë. Vesh kujtimet që në lidin me Zotin tonë. Gjdo kujtim tjetër, që nuk lidhë me Allah në Gjellewala, rrotë. Ma dje, shëndrot në dhimbje. Ma dje në keqë ardhje. Varsisht nga kujtime dhe nga punë. I vetë me sen që të lem kujtime të mla, të mira, të këndshme, të përjetëshme, është aja që ti dhe me Allah në Gjellewala. Nëse dikone ke dosh për hirë të Allahot, Gjellewala, për hirë zote ke dosh. Tjetë kujtimi mirë, i lidhës të në me të ndonjë edhe në botë të tërë. Allah u thëtë se, gjdo lidhje që njëtë e kam posë ndonjë, Allah në përmën në Koran që, ditë në gjykimit shënërohet në armitësi, Këse njerës nuk kanë më interes. Këtë bje po. Këtë bje për toke po. Illel më të kun. Përvejt të dëvëshme. Vazhdoj më dasht. Nga se vazhdojnë Allahu. Me qenë, Zotë i tyne. Përndaj të nëruar shikuës. Knacin e parës që e ke dhonë. Ndo një kër e ke një sa mirë më një mundi kujtë. Qashtu amëllë këmëtarë edhe kërë ditë në të kanë lëqenarë. Qatë pare që e këne argju, poshtë e për pjetë, që të e këne kryqë të kametë. Gjëtë pare që e këshë zunë në rrugë të Allahot, që Allah është i knaqë me te, ke kry obligime të, ke kry punë me te, që Allah e dënë, dhe të mbetët. Tjerat, shkojnë, këtë ne kam su Ramazani. Andaj vërdojmë pas Ramazani, të ndërtojmë, të ndërtojmë kujtimet mira, që i kujtojmë vazhdimisht, edhe në dunjo, edhe në botën tjetër. Nga se, shumë është e rëndësishme se, qëfar gjurëmsh, pa lem në dunjo, e kuptojmë, qëfar gjurëmsh, pa lem në dunjo,
dhe qëfar kujtime është për marrë me vetë. Kjo është e që ka duhet të kemi për pas Ramazanit. Kër ka vdikë Muhammedi sallallahu alaihi sallam, dhe dërruar shikues, janë mërzit sahabet. Janë piklu. A të s'ka unë e parë mujë jetën pa pejgamberin sallam. Që ka bojmë më rëna? Kërë që sa bajmë, që unë sa bajmë, ku pa pejgamberin sallam. S'ka në gjemi sësha pejgamberin, kënë e shë Allah. Shumë me kanë dashtë. Kanë qenë shumë të dhe me këmë pas problem. Problem këmë pas. Jam shku te pejgamberi, jam ja rasul Allah, që të vashë kam, ma ka zgjidh. Jam shku një jetëm, kush me zgjidh problemet më tash? Ka pas shtire, ka pas. Dhe e mire ka kap shpatin, ka në të një që ka thonë dek pejgamberi, jam me mu ka pun. Nuk u dek. E që ka bëva kja mërë? Unë ka shku te zotit ti si Musa, alisam 40. Musa se më ka shku te zotit ti, po. 30 dit i ka pas njëtë, Allah ka shkët 10, me marrë të vratë, me marrë uzimit e duhra, për më kytë e poplë ti. Ma me nësë me ka marrë uzimin, Korani ka zbit, ka marrë fund, si shte kështu. Ama Omeri, radiallon, dënë të kështu me besu, që ka më këtuja i s'ka vdik. E Omeri, në këtë gjendje, dikush të kajtë, dikush i hutum, që ka përbëva kia? E më bekre, kë njëri madhë, ka dalë para turmës e njerëzve në gjami, edhe ka thonë, e ju e nës, o ju njerëz. Të gjithë herështën, që ka kota është kjo? Kjo është njëri ma ingatë në pejgamberin e Abu Bekri. Nështë ta kondë i lamë kjo, nështë ta për nefë në mjush dhe, tonë e kanë gu. Qëfarë tha Abu Bekri? Men kane ja abudu Muhammeden, fa inne Muhammeden kadmat. Kushe ka adhuru Muhammedin, o dek Muhammedin. Ju që një falë për Muhammedin, mësë falë një Muhammon një kofë, se u dekë Muhammedin. Alehi sallam. Ju që kini dhonë sadak për Muhammedin, ka dekë Muhammedin, sallallahu sallam. O men kani ja abudullah, fe inna Allah haju da jemut. E kushe ka adhru Allahun, ha vazhda një burra e gra, se Allah është e gjallë në gudas. Sa bukër e përmbyllë, o me Ebu Bekri këtë, e dhonë përdu me këtë bukurin e kësaj përmbyllë, me përmbyllë edhe këtë pjesë sonte, zotim edhe pas Ramazanit. Allahu është gjallë, Allahu nuk vdes, në dëgjën në përcil. Me lajket, që kemi në dy kratë, vazhdojnë me shru, së nëllë ato, ja jo, vazhdojnë me shru, gjithë që ka vazhdojnë, vazhdojnë me bo mirë, vazhdojnë me adhurim, vazhdojnë me mbet, i prejër në vendimin që ke marrë se nuk ki me bot keqe mu, nuk ki me bot këtë haram mu. Vazhdani. Mu e të rrë dhe vëzër. Derin të kemi me Allah në gjithë. Kjo është e që pata me thonë këtë pjesë. Mirë, kemi disa pjesë që kanë ardhë për mes posë elektronike dhe nuk të shkujmë pa uzë fare që të shuzojmë rasin dhe kohën për të dhënë përgjigjen e këto pjesë. Tashmë është edhe shfaqur numri i telefonit në ekran të juaja, dhe tashmë përmes këti numri i telefonit, tashmë se të njohër për juve, mund të inkuadrojnë edhe në emision, për të bëndë një pyetje eventuale që keni, apo për bëndë një komenta, apo që ka do qovë që mendojnë se është mirë të thuhet në këtë emision dhe të dëgjojnë të tjerët. Dhe nësot në bëhet me shenë nga regjia se ka telefonat, unë duhet të zhe një pyetje që ka arë pak para emisionit, dhe që ka kërkuar të i përgjigjemi, normalisht me anonimitet, në zakonisht së përmenim e emna, për është kur dikush e përmen dhe me ndonë se duhet mi përmen e emni, për nështë gjitha e në anonime, me nësi është pyjtja së në interesan në mon për këtë bëhet fjallë. Mirë, thëtë, hoqë në ruar, shumë i respektuar, falemnija Zotë Shpërbleft, i kam dihmuar shumë një grua, një grua të mëshuar. Në gjitha aspekt të dikom një. Këtë e kam bëjt për Allah, një për njerëzit. Por thot, disa më kanë thonë se kishë unë e kam smurat gruan. Nuk e di pëse i kanë thonë kështu. Po, më kanë thonë se unë e kam smurat gruan. Thot, kjo nuk është e vërtet. Allah dhe në mas mirë, këtë bëmirësi e kam bërë vetëm për Allah. A kam bërë gjuna apo se vapë? Jullë të me shpjegoni. Me bo mirë, gjithë mund ka se vapë.
Momentin kur e bën pritë Allahut, nuk kërkon nga njerëz problem, nuk kërkon mirënjohje, nuk e bën për shembull për lavdata, nuk e bën për interes saktum, material, e kështu më radhë, për hirë Zotë i këni mu. Për këtë me lillë në të kishë ulem. Njerës ka thojnë, nuk unë me i nalë. Qëka njerës për Allahun që ka thojnë? Që ka thojnë për Allahun? Gjithë shka. Nuk egzistan, nuk penalt keqen, apo, fjallë ndryshme. Për në Allahu gjellë, që ka së begatit në kapë? Që ka së begatit që janë gjithë thë andë? Krejt që ka kemi, Allahun e ka dhonë. Bujarie e Allahut shihet në gjitha anët. Ka të cilësh është bujarinë e Allahut, është rahmetin e Allahut, ka të cilësh. Prap ka pohtin që i ka thonë Allahut, kopratës. Parmëna, Allahut i ka thonë kopratës. Qështë i ka thonë? Pse? Pse s'kan pas, s'o kan pas, qëfa ta një kudrë me ari s'o kan pas, të pangopur, lakmi qarë. Lakmi i ka shtu me kondesu bëjnë Allahut gjenovën. E lemonim. Më nësirë që të Allahu të jemi mirë. Këmë më nësirë. Ne duhet të ndumë që edhe me njerëz me konë mirë. Duhet të ndumë që njerë të largujmë dushimet eventuale. Të avem sërimit e dura. Por në qësë ata këmë gullin në ignorancë në tyne, në shpifin në tyne, në paragjykime tyne, ne Allah të imbështetimi e vazhdojmë të utje. Kur mos lëni që mos mirë njohë e njerëzve, paragjykime të tyne të ndikojnë në punë të juve të mira. E t'ju ndalin, e t'ju hamendin, e t'ju mërzitin, jo, hes tutje, bë mirë. Nga se, jetë apo jetë, me unallë në me gjdo njëri, e me gjdo fjallë, kur bëjmë sevapë? Kur bëjmë sevapë? Pandaj, në Allahun të mbështetemi e të bëjmë punë të mira. Te e din pse ke bo këtë punë, e din që ke bo. Dhe në qofë se ti ki bindje, se në regull ka qenë, për një të latë i keni mu, masë më rrëtë për fjallë njërëse. Njënë thëtë, selam aleikum, ndërshë të bëjë një pyjtje, e kom pitë duhanin, ma herët, e kom lanë. Edhe kom bo be, se nuk kam e pi mu, pa e kom thëjë betimin, qa me bo. U mëne që, aj që, mirë, kemi telefonatë inkuadrojmë, pas të i këthejmë porë në në. Selam aleikum, homishtar. Aleikum. Kështë të pytë, ale juhet bëhet sterilizimi i macave? A sterilizimi i macave, po? Po. Po e kuptoha. Për ndirë. Sterilizimi i macave, në esencë, në më thonë, nuk lehet me dëmtu asë një kafsh parësyje. Po në qëfëse ka arsyje, nga se ka disa që mund t'jen agresive, mund t'jen nga njëret problematike, mund t'jen kënë dobi vetë të kafshën saktuar, atë në qëfëse ka dobi dhe nuk ka dëmtim për mënaj ansore kështu më radhë, nuk prish muna. Kemi telefonat për inkuadrujmë? Salam aleikum. Aleikum salam. Unë që kësha një pytje lidhje me namazin, e kam vajzën 10 vjeqare, edhe pse obligim e ka të shi me falë namazin, po jetojmë këtu në Perëndim dhe jacija po shkon beg i vun, edhe për sabah po do të me zhu tani në ora 4, tani prap me zhu për shkollë, shto që po ka problem me koncentrim shkollë. Pyetja ime është, a lejohet ta fale akshomi me jacijin bashk? Po, e kuptua, vlendo, e kuptua. Vajsh për bleft, selam aleikum. 10 vjeqare nuk e di pse e ka obligim. Pejgamberi sasën e kam thu që kur fëmija i bën 10 vjet të insistojmë më seriosisht që të rinë gati namazit. Mirë po obligim bëhet atëre kur hynë moshë madhore. Për shkak se femrës i është shfaqur cikli menstrual, kjo është ai se dëmon a ka hynë moshë madhore. Nuk e di këtë zot a është kështu, por në që se ka obligim dhe pas kujdes. Në që se ka endë obligim, endë nuk ka hynë moshë madhore në adoleshencë, atëre, ka të lirime, përmëne falë, kërë e nëzën gjumin, nuk ka në mja prish gjumin, nëse se ka obligim, e kështë më radhë. Përmëne përdojmë në qofë se nuk e ka obligim, bënë me pas të lirime. Në qofë se ka obligim, ka inë moshtë madhore, atëre në basë situasje ke përmen, do me thonë, e bashkon namazin, po jo gjithmon. E bashkon namazin, po jo gjithmon.
do mund kur ka, ndoshta tash msim ka vikende nuk e bashkan, në një natë kur për shembull është më e pushtueshme ka flet ditën edhe mundet edhe natën, a dimë është pak më flajt, më vonë fon kod vet, mendoj që ka mundësi që me bashku mes kësaj dhe mes asaj. Domthon edhe me gani me bashku namazin kur ka nevojë ekstreme, kur është problematike situata sikur që përmane, por gani me menaxhu kohën e situatën që me fon namazin në kohën atë. Po flas kjo në kohën në rast nëse ka obligim. Nëse se ka obligim, le të bashkan nuk prish punë mos ti bëhet namazi pengesë e që pastaj mund të irritohet më vonë kur ti bëhet obligative. Mirë, kemi telefonat në kuadrojm. Orna? Po, po ju dëgjojmë, jeni në lidhje të drejtë për drejtë. A më jemi fol? Po, veç orna, po dëgjojmë, jeni në lidhje. Selam aleikum, vëgj. Aleikum, selam. E kam një pytje. Po? E pse momit kër të zinë halven, sy një djallë të lëtën? Po, në kuptum. Unë e kuptoj që njerëzit mund të lidhin gjëra nga njëra po mënoj me diçka që ndodh. Por jo gjithçka ka shpjegim fetar, jo gjithçka duhet të marr përgjigje, jo gjithçka duhet të na shqetësu. Unë po më kuptoj, në rregull pyetja që keni bërë, është simpolive normal, i lëton syni hallva buat të na bëjnë për një natë të madhe për diçka, pse pilotat mund të mundi, nuk kanë kur falë me vetë, absolutisht. Mund avulli i hallvës ja provokon synin kur të mësh të thon në kohë diqka shëndetsuare, më tjetë diqka normale me situatën, po jo diqka fetare, absolutisht. Da i mos lidhëm gjerat nga njëre me zvete që nuk kanë dojnë lidhje me zvete, nga se jo shqetsoni. Na jemi këtu përmëllon për njëgjë, për që ka do që kënë nevoj. Mirë, po nuk po kam dëshirë që ta shqetsojmë vetën dhe në këtë nivel e që kanë dojnë, e pse kjo kështot, e pse kjo këto kështot. Ka një përsham, në ndonë në punë të shpia, ndonë, e këllon dikun i tesh. Kja rrugë e këllon. Ku met, kush në e murë, në pas ka marrë dikush, po këtë dëmë në botë ashtë e hire, e 100.000 vit, e sa ondra, e sa... Relax, pak, man. Kur mas një ove, ta është në men. Qika tezës më kalipja këmë dhonë, afëm. Një ove dhe këna e në stres, ose djali ajës më kalipja këmë dhonë, një ove dhe stres në garkesë, mas dikush në ka vjetë teshën, në ka bu... Ka nevoj, afëm. Ai jeta nuk duhet me kësi ngarkesa me tu. Po po e hallo po lëton syrin. Po lëton e normal që lëton ai. Nxatosh aty, apo kur ti mirë. Te jeni fort fe logjikshme, fe racionale. Po ja nuk mirë me këto besutni, me këto gjëra, prandaj ta kuptojmë fen drejtë dhe jetojmë si duhet. Zot ju shpëlbeft. Mirë kemi të rnotën e fundit personave se ka, janë dy duke pritë në ritëm, mirë, të dyja të ngjitorin. Po ordoni. Urna? Po i dëgjojmë, urna? Selam. Urna, urna, selam aleikum. Bërë shënja dy pykje. Po urna, veç urna. E di si nuk i komentan ondra, pra sa do pak mësh me nga të regu, mod ondër të shku shtatin qelë. Po veç, ndëgjena pëj telefon, ju pëj televizori, ju lutëm, se po shkakton fonije dhe po vënohet pas e zëri. Nële televizorin zonën e ndëgjena nga telefoni. Po, apë në tëndësh. Po, po të ndëgjën mirë. Andra, ka pa që ka shku në qilë në shtatë, po? Po, shku në shtatë në qilë dhe e ka kalu për e sëllam Muhammedin, po të një ka arë zonët i Allahë, e ka dhonë një farë materiali lëmsh, e ka thonë një amaru një duks pegamerit. Po, me ditë të një që ishka të mund me bërë dhe ta ne o shku ka mërë dy si të fërë, dhe se fërën ka një ka që në gjami. Edhe ty që a dytë, vladhë, më ka dikë nëna që një vete dhe shkaj ka dhe, ka po onë dërë të kajtë. Edhe nëna dhe vladhë, edhe ka po për jam ka në kura të shëjë së muje. E sa që mund në e pyti në e përgjigjim në avon dhe shkaj. Po, a kuptum, a kuptum. Selam aleikum. Aleikum sa. Mirë, edhe në telefonat të kemi po pratë, për inkuadrujnë për ordone. Urna, po i dëgjojmë. Selam aleikum. Aleikum, selam, rahmatullah.
Vetëm deshta me ju përshëndet, se pyetje nuk kam. Ju kena ndëgju gjithë Ramazanin, jeni një hoqë shumë i mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Edhe faleminderit shumë që apet po na qëtë një programe me hoqëllare që shumë i ndëgju, jemi shumë të knaqër me juve. Allah ju shpërblef. Amin, ju faleminderit shumë. Do të shpërbleft të gjithë shikuesit tanë që na kanë ndjekur, vazhdojnë të na ndjekin. Kemi marrë shumë mesazhe inkurajuese, përgëzuese, mesazhe të ndryshme që dëshmojnë se programet e transmetuar në PIS TV, hoqëllar që kanë dalë, këto zotë i shpërblef të gjithë, kanë dhënë me të vërtet një kontribut të madhë, dhe këtë kontribut kanë ndiku në zgjidhjen e problemeve të njerëzve, në udhëzimin, pajtimin e njerëzve mes vetë e kështu me radhë. Andaj falimit e konë Allahut, elhamdulillah, dhe gjithë juves edhe shikues që keni kontribu me shikueshmërinë juaj, me telefonat e juaja, që të pasurohet emisioni në format ndryshme. Mirë, kemi edhe telefonat, apo... Po, mirë, ondrën, ondrën, për kuptojmë në. Unë e thashtë që, si kurse dintë të mirë shikues, e se unë nuk komentoj ondra, jo që nuk du. Po nuk di. Më unë e vetë me pa ondër zi që me thonë vetës tamë. Për shambu, të kësha pa unë që të ondër që e këni pa jo. Vëllohi, së kësha di që me thonë vetës tamë. Apo më kupëpani. Por duha të them që më së shqetsoni. Hadi të shikujmë që du me bunit në përdeshme. Ondër e mirë. është ngritë në alë, në qilë, në pejgamin e sonë. Ondër e mirë, vëllohi, alhamdulillah. Pas përdoj që është e mirë. Unë e përdoj që është e mirë. Nuk di është me e komentu në detale. Por vlerësimi janë prëndër është ëndrë e mirë. Dhe më në kërë me kuptu se ti ngritës të kaloj manuar o meni kur ti kontribuan për rrugën e Muhammed Ali Hissatusam. A ti tash nuk është me i thurë gjemë perë, asë tesh, e ka vdik. Po që fa mund të bësh? Mund të kontribuash formë ndryshme që ta përhapër fjallën e ti, misionën e ti, udhëzimet e ti, mësimet e ti, mundi për hapë. Dhe mere ëndrë si një inkurajime se, shiko Allah o si të ngrit, në sa qëllë, në gjennetet, ngrit Allah, pëse? Pëse ti po e ngrit fjallë në Allah. Pëse ti po e për hapë o të zimë në Muhammedit sallallahu alai sallam. E për nënë që këni pa ëndrë, mund tjetë një shaj që të shpeshtoni lutit për te dhe tjepni për te së dhe kasa ma të i për. Unë e shtu e kupta një shaj që të lutëni të Allah më shumë për te dhe të japëni më shumë sadaka për te. Allahu Gjallahu Ala i mëshiroft të vdekurit tanë, Allahu i shëroft të smurit tanë dhe Allahu në letësoft në gjitha aspekt jetën këtë botë, në mundësoft Allahu që të pasurohemi me veprat mira, të pasurohemi me virtytet nalta e të lërgojmë të këshijat e veset e të lidhim me Allahu Gjallahu Ala po edhe me zvete, e që të kemi një jetë të mirë, të këndshme, të rëhatshme, të lumë të në këtë dunja, edhe të barë të mëjtë e kujtimit mira njësër në gjennet. Të ndruar shikuet me kaqë personte, po të knacin që pa të mundi që përshit të kujmë pas Ramazanit, edhe do të vazhdojmë të utje me kjo është zote im, një takim nashëm, zote i shpërblevit, ndër oftë.